Ku ka zbrit kjo ajet, e pyetë shokët profetin Muhammed a.s. I than, o pejgamberi Zotit, ka zbritur ajeti Kur'anit me të vërtet të dashurit e Zotit s'ka frikë për të dhe dëshprim, janë ato cilët besuan dhe janë devotshëm, do të kenë përgjime në këtë botë dhe në botën tjetër. Nuk ka ndryshim në fjalën e të madhit Zot. Kështu thot Kur'ani. Than, kush janë dashurit e Zotit? E profeti i ka dhënë një përgjigje të jashtëzakonshme. Tha, dashurit e Zotit janë ato që kur i shikon njerëzia i kujtojnë Zotin. Tani mendoje pak të dhe do të dalësh në konkluzion që gjithë secili njeri në këtë botë gjën që ka me sasi më të madhe që e shpreh në jetë, njerëzve atë i kujtojnë kur e shikon. Shikon sot futbollistët më të famshëm. Sado gjërat ndryshme të bojnë, kur e shikon pamjet para i futbollin të kujton. Shikoj aktorët e filmave. Sado që të bojnë një veprimi jashtë saj, ti kur e shikon atë të kujton që është aktor dhe filmat që ti i ke para ti. Një këngëtar, sado që të bojnë diçka jashtë këngës, ti të vazhdimësi kur e shikon atë në Facebook, në Instagram, kudo në YouTube, ty do të kujtoj muzikën. Sepse esenca dhe baza e jetës ti është fokusuar ke kjo sferë. Të dashurit e Zotit, sferën kryesore të jetës e kanë të madhin Zoti qofshin fal. Ky është dallimi. Ato japin shenjën tokë me jetën e tyre të besimit dhe të veprave të mira, të mbështetura mbi besimin e sinqertë dhe të pastër ke i madhi Zoti qofshin atij fal. Edhe dalin konkluzionin që njerëzit cilët zbatojnë besimin sa më shumë njët, ato aq më shumë njerëzve i kujtojnë. Kur e shikojnë një person i cili e ka mbështet jetën e tij ke besimi dhe ke dashuria dhe ke veprat e mira në emrin e të madhit Zot, kur e shikojnë njerëzit çfarë i kujton? Zotin e gjithësisë. Kjo është grada më e lartë, grada më e bekuar që një person të arrijë në këtë nivel. Zoti i gjithësisë, njerëzit që i don, ja krijon këtë mundësi. Që njerëzit kur ti shikojnë, mos të mendojnë gjërat kota e para, mos të mendojnë, hasha lila, Zot na fal, gjërat këqija, ka njerëz që kur i shikon, të kujton një gjë të keqe, që ai bon, të kujton një vjedhje, të kujton një abuzim, të kujton diçka imorale, të kujton diçka e cila i ka bërë padrejtësi njerëzve. Dhe ai jep shembull edhe pa bot keq, sepse shumicë në jetës e ka pasur në zullum, ti kur e shikon ai të kujton të keqen, ai merr gjinafe edhe pa e bot keqen, sepse ai është bërë modeli të keqes. Zoti na rujt nga kjo situatë. Dhe Zoti na mundsoft që njerëzit kur të na shikojnë, ti kujtohet atyre Zoti gjithësisë. Kur njerëzit na shikojnë, ti kujtohet atyre gjëja e mirë.